që prej datës 29 mars janë 372.000 qytetarë të cilët kanë përdorur shërbimin leje për dalje nga sistemi i Albania. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit Mirlinda Karçanaj thotë se mënyra më e pëlqyer nga përdoruesit është ajo përmes faqes së internetit, e cila rezulton të jetë përdorur dy herë më shumë se ajo e shërbimit me SMS. Do mre një përdorim shumë të madh me Albania, duke qenë se në fakt shërbimi është një tabel dialoguese që e merr përdore qytetarin edhe e shoqëron në të gjitha hapat e veta deri në miratimin e aplikimit për leje. Karçanaj sqaron se në dy ditët e para sistemi pati probleme për shkak të rakordimit të dhënave me shumë agjenci shtetërore që kanë databazën informacioneve të qytetarëve, ndërsa tashmë funksionon sakt dhe shpejt. Komunikim elektronik me të gjitha sistemet, shumë fishim, 12 fishim i këtij komunikimi në platformën e ndërveprimit. Një nga këto hallkat mos përgjigje në dukje për qytetarët është problemi portalit i Albania. Burrat kanë zgjedhur të dalin për të bërë pazarin në këto kohë karantina. Janë 60% meshkuj që e kanë përdorur. Mund të them se burrat kanë vendosur të ndajnë punën edhe punën e pazarit duke u lehtësuar jetën grave në këtë periudhë vetë karantinimi. Që prej nisjes së karantinës portali i Albania është përdorur dy herë më shumë se në muajt janar dhe shkurt të këtij viti, duke regjistruar 2.1 milion përdorues, 82.000 prej të cilëve janë të rinj.